Histori që të rrëtjethin trupin, dalin nga lagja e trimeve çdoherë që vizitohet ky vend banim, ku 4 vite më parë një përleshje armatosur të merroi gjithë rajonin. Rasti i besnik Ajdinit është vetëm një dëshmi për atë çfarë përjetuan banorët. Ai u arrestua nga policia ditën e parë të luftimeve, derisa po larguhej nga lagja bashkë me familjen. Besniku u mbajt për 30 muaj në burg pa faj dhe më pas u la i lirë pasi nuk u gjetën prova kundër tij. Kam një dy natë me në polici, nuk u disha a lirome, a jo. Kur dy të natë po thojnë, jo, ti me shku në gjyqë. Në shku pa që, kanë hip me një kombi, po më qojnë a gjene. Kur më rinë atë gjyqë atë, shko me pajë. Një si speciale për tanë në gjyrave. Kina i me një podrom atë, mi morëm të vanë të një herë, që po hip me shkallëve, sa me po atë shkallë, krejt gjak ishë në konë. Se disha, me le fjallë nuk e disha sa po ndohë. E dhe murë të anë me krejt gjak, më kanë shti me një salë vetë, dhe më kanë do një dipolit vjetë, të këmë rrujnë, po, në gjyqë. Kina shku të gjukatë të jetuës, Shka me shku, së kërë asë nuk like asë me folë, asë nuk like me lomë për gjigje që shdojtë. Na veshë, e nje këta, ku më një septe, kur njëta dojmë në të njofshëm më halës, normal se të i njofshëm. Arrestimi ti pa faj nuk ishe dëmi i vetëm. Luftimët e 19 majtë e vitit 2015, ja kanë shkatruar shtëpin, ndërsa shteti nuk ja ka kompenzuar dëmin. Pa shteti, që me thonë shteti, për ditën e parë, 0-9, s'na ka një muhesh. Pas luftimeve me ndimin e njerëzve human, aja rriti të ndërtoj këtë shtëpi një katëshe, ku jeton bashkë me familjen e ti. I falemenderoj këtinve mërgjimtarve, njerëzve të mirë, që kanë ndimue, atinve i falemenderoj. Familje ime ka qenë në të kohë, kër isha në borë, e veçume në vetë janë, si kanë ndimu kërkusha. Para me ndoni që shkanë jetu, a me arta une, a me kësirë vetën, a me bojnë dare për vetën, a për fëminja, për ketë. Për besnikun, 9-10 maj vitit 2015, janë ditet më të këqia në jetën e ti. Gjdoher që kujtojnë momentin e arrestimit, ati kujtojnë edhe tortura që kështë përjetuar në për stacionet e policisë, ku ishte mbajtur dhe gjatë 30 muajve në burg. Sa që vjen ajo ditë e kujtojmë, na kujtojmë ato sekuencët, ajtë mere, ato policia, fillon të amaltërtojnë familjen teme, në nësteme im shumë një herë, lokës. Shëtë shësteme im shumë krije me kundak, polici, e shkumba që me durët lartë, më kanë shtetë për muri, Familjen teme, une isha nana, shoqja, 4 fëmijë, motra ime, ato i qu pjesën tjetër, te migja, për muri, kontrollon mua. Ato fëmija, me një fjallu, u shashtresën, na shkojtën, aty për aty 30 ditë, gjukatë si jetusë. Për aty, në mëngjes, ka 6 vetë, në kanë hip, kombe. Kuna kanë zërë pi ati po drumit, njërën policë kënej, njërën policë. Ja policë hesh pasi me zëdhër uniforma special shënë konë, njësi speciale, të në rej. Me kundaka, shtojë me shkenë, me... Hene më në kombe atë, në qënë më burgin hetuës, shutë, prej aty, hene më rejnë, alë më Ati u qëtësu së të alë. Për pas shumë vuajqeve një moment të mirë përjetoj në qasin që u shpalli lirë. Besniku preqë me 16 maj, gjykata e apelit të konfirmoj pa fajsin e ti.